Përshëndetje, po ndiqni edicionin e lajmeve të orës 13 në RTK. Gjykata themelore në Prishtinë ka dënuar me 26 vjet burgim 4 të akuzuarit që transportuan 113 kg heroin nga Iraku. Të akuzuarit janë shpallur fajtor dhe janë dënuar me nga 9 vjet burgim dhe me nga 25.000 euro gjob për veprën penale, pjesëmarrje ose organizimi grupit kriminal, ndërsa njëri akuzuar është dënuar me 7 vjet burgim dhe me 15.000 euro gjob. I akuzuari i katërt është shpallur fajtor për ndim në kryerjen e veprës penale dhe është dënuar me 1 vit burgim. Edicionin e vazhdojmë një lajmë nga Haga. Dhomat e specializuara të Hagës ja kanë vazhduar para burgimin ish kryetarit të kuvendit të Kosovës Kadri Veselit. Lajmi është bërë i ditur në njoftimin e publikuar nga gjykata speciale. Arsyet e vazhdimit të para burgimit mbesin të njëjta: rreziku i ikjes, ndikim në dëshmitar dhe shkatrimi provave, ashtu siç rëndom ka bërë prokuroria e specializuar e ka aprovuar gjykata. Kërkesën për lirim nga paraburgimi, Veselit ja kishte refuzuar edhe Gjykata Supreme. Kadri Veseli bashkë me Hashim Thaçin, Jakub Krasniqin e Recep Selimin po mbahen në paraburgim në Hag nga nëntori vitit 2020. Në paraqitjet e tyre të para në dhomat e specializuara në Hag, ata janë deklaruar të pafajshëm. Në konferencën FSK dhe partnerët, Ministri i Mbrojtjes Armen Mehaj tha se Forca e Sigurisë e Kosovës është duke e rritur profesionalizmi dhe kapacitetet. Me a i tha se FSK-ja nuk do tjetë vetëm konsumuës i sigurisë, por edhe ofruës i saj. Në konferencën vjetore e ndërkomtare po marim pjesë ambasador atashetë mbrojtjes për farsus diplomatik dhe ushtarak të të gjitha shteteve partnere. Ndjekim në vazhdim deklaratë. Ne kemi aprovuar pakun legislative me harmonizimin e këtyre kërkesave në procesin drejt NATO-s. Në vitin 2021, FSK-ja ka marrë pjesë në misionin e parë paqësor që do të thotë se ne nuk do të jemi vetëm konsumues të sigurisë, por edhe ofrues të sigurisë. Këto rrethana të reja gjeopolitike me të cilat po ballafaqohemi, agresioni rus ndaj Ukrainës, ne jemi vigjilent për të bashkëpunuar me aleatët tanë dhe për të punuar për të integruar në NATO. Në emër të komandantit, ju falenderoj për ftesën. Nën mandatin e rezolutës së Kombeve të Bashkuara, kemi qëllimin kryesor, sigurinë e të gjithë njerëzve në Kosovë. Faleminderit për punën që keni bërë me vite, sidomos në fushën e deminimit e sidomos katastrofave natyrale. Jemi të angazhuar në këshillimin e FSK-s në leadershipin e personelit, trajnimin dhe pajisjet si dhe qëndrueshmërinë me qëllim të arritjes së përmbushjes së synimit tonë. Ky kongres i dedikohet punës e kolegëve të FSK-s. Ne duhet gjithmonë të jemi vetkritik dhe edhim që ka një rrugë të gjatë përpara për t'i arritur qëllimit dhe edhim që kemi shumë sfida përpara. Ndërkohë me dyert të mbyllura, antarët e Komisionit për çështjet të sigurisë diskutuan lidhur me kazinot në Karaqev. Kryetari i Komisionit Beg Berisha ka kërkuar që të diskutohet për këtë temë me dyert të mbyllura dhe pa praninë e medieve. Paraprakisht, antarët e komisionit kanë miratuar në parim tri projekt ligje, atë për tubime publike, për sigurin kibernetike dhe projekt ligjin për mbrojtje në informacionit të klasifikuar. Deputeti i Lidhjes Demokratike të Kosovës Anton Quni ka folur për ikjen e pjestarve të FSK-s nga vendi për shka ka propozuar që të kërkohet informacion nga Ministria e Mbrojtjes. Kryeministri Albin Kurti në kuadër të vizitës dyditore në Japoni, ku do të marrë pjesë në ceremoninë lamtomirëse dhe funeralin shtetror për ish kryeministrin japonez Shinzo Abe, është takuar me kryetarin e kuvendit të Japonisë Hiroyuki Hosoda. Me këtë rast, Kurti e ka falenderuar kryetarin e kuvendit japonez për mbështetjen e vazhdueshme, derisa ka shprehur interesimin për investime japoneze në Kosovë. Ai tha se me Japoninë ndajmë pikpamje të njëjta sa u përket rrethanave gjeopolitike në botë dhe vlerave demokratike humane, andaj në këtë drejtim theksoi se duhet shtuar bashkëpunimi. Flasim tani për grevat.
Drejtues të sindikatës së arsimit kam paralajmëruar se ditëve në vazhdim do të konsultohen me antarësinë për të parë mundësinë e ndërprerjes së grevës e cila ka hyrë në javën e 5. Ymer Ymeri nga kjo sindikat i tha Radio Kosovës se vendimi nga ky takim varet nga antarësia pasi fjala e tyre është përfundimtare. Po ashtu Ymeri tha se nuk kanë marrë ndonjë ftesë për takim nga ana e qeverisë për të dalë nga kjo situatë, por është e nevojshme të arrihet një zgjidhje për hir të fëmijëve. E në anën tjetër, shkolla fillore Hasan Prishtina në Prishtinë ka filluar procesin mësimor të martën, duke i dhënë kështu fund grevës mësimdhënësve. Mësimi në këtë shkollë po mbahet me orar të shkurtër nga 30 minuta ora. Këshilli grevis dhe këshilli arsimtarve të kësaj shkolle vendosën të hënën që të nisin mësimin, ndonse, si që shthën, ata vazhdojnë të përkrahin greven e mësimdhënësve dhe për këtë edhe vendosën për orë të shkurtuar. Ndërkohë, këshilli i prindërve të shkollës Naim Frashëri në Prishtinë është mbledhur sot ku ka shprehur shqetësimet lidhur me prolongimin e fillimit të mësimit për vitin shkollor 2022-2023. Përmes kësaj proteste, këshilli i prindërve dhe prindrit e shkollës Naim Frashëri përquan mesazhet e të gjitha palët që të bisedojnë dhe sa më shpejt të bëjnë zgjidhje në të mirën e përgjithshme, por asesi duke cenuar të drejtën e shkollimit të fëmijëve. Lidhur me grevat ka folur sot edhe kryetarja e forumit të gruas së LDK-s Jehona Lushako, e cila deklaroi se qeveria duhet të gjejë zgjidhje të menjëhershme për krizën në arsim, derisa tha se kryeministri Kurti nuk po dëshiron të dialogojë me sindikalistët dhe se po tallet me mësimdhënësit. Ne nuk jemi palë aty, është përgjegjësia e qeverisë që të hapë dialogun, të dëgjojë kërkesat e sindikatave, edhe të mësimdhënësve dhe t'i adresoj këtu. Do më thënë është përgjegjësia e qeverisë për të ardhur për zgjidhje. Unë po them që nga marrë LDK-s, ne do t'a përkrojmë çfarë do zgjidhje që është e pranueshme nga të dyja palët, por më kryesorja është që mësimi të filloj qysh nesër. Kjo është ajo që është urgjente. Dhe mos harroni se ne jemi duke hyrë në një fazë kur po ja afrohemi fundit të muajit. Imagjinojeni një situatë kur qeveria do të fillojë të ndëshkojë mësimdhënësit me paga. Ju e dini që herën e kaluar vetëm e ka përdorur këtë mjet për disa ditë, e ka testuar këtë. Dhe nëse kjo është ideja e qeverisë që të ndëshkojë mësimdhënësit, kjo do të na çojë në një katastrofë totale edhe shoqërore. Më nuk do të jetë përtej sistemit të arsimit. Dhe ne nuk mendojmë që Kosova do të hyjë në këtë krizë ku nuk kemi dialog social. Ne i bëjmë thirrje që qeveria të bëhet e përgjegjshme, të marrë këtë punë seriozisht dhe të mos vinë në një situatë kur fundi muajit do t'i ndëshkojë gjithë mësimdhënësit. Se kjo do të ishte e pa precedent dhe do të na fuste si shtet në një krizë më të thellë sociale që kemi pasur ndërmjet. Kryetari i Bashkisë Islame të Kosovës, Naim Tërnava, u ka bërë thirrje sindikatave që ta ndërpresin grevën për të mirën e shtetit të Kosovës, ndërkaq qeverisë dhe kuvendit i ka kërkuar që sa më parë të miratojnë ligjin për paga. Apeloj të dyllë heshit e sindikatave që në këto momente të tregohen të arsyshëm, të urt dhe të kthehemi normalitetit. Gjithashtu i bëj ftesë qeverisë dhe kuvendit të Kosovës që sa më parë të miratojnë ligjën për paga, e në këtë kuadër kërkesat e sindikalistëve të merren në konsiderat. Të gjithë jemi të bindu që nuk është koha për përplasje e barikadime, por për unitet veprues, urtësi, mençuri e mbështetje për njëri tjetrin. Mbes me shpresë që nesër nxënësit të kemi në bankat e shkollës, kurse shërbysit civil në krye të detyrës. Ndrojmë temë. Shoqata e grave në sektorin e energjisë me përkrajën e zyrës e presidentes dhe partnerëve ndërkombëtar ka organizuar konferencën e parë rajonale Energjia dhe Gratë. Organizatorët e kësaj konference thanë se ky organizim synon që të paraqes këndvështrimet e vendimarrësve dhe akademisë nga vendi dhe rajoni si dhe organizatave ndërkombëtare për të identifikuar dhe adresuar sfidat me të cilat ballafaqohen gratë në sektorin e energjisë. Arjeta Pajaziti Qerimi, drejtoresh ekzekutive nga OES, tha se pjesëmarrja e grave në sektorin e energjisë është shumë e ulët. Kosovë ngjashëm me shtetet e tjera, pjesëmarrja e grave në sektorin e energjisë është shumë e ulët. Globalisht, kjo është problem i cili ka filluar të trajtohet,
përmes programeve të ndryshme ndërkombëtare dhe duke ju falënderuar për atyre këto çështje janë duke u ngritur edhe përmrenda institucioneve ku gratë kanë vetëm traditë në ushtrimin e profesionit të tyre. Në Japoni përmbahet ceremonia e varrimit të ish kryeministrit Shinzo Abe, ku përmarrin pjesë rreth 4300 persona, mes tyre dhe Kosova me kryeministrin Albin Kurti. Në eulogjin për Abe, kryeministri japonez Fumio Kishida tha se ai ka punuar pa u lodhur dhe se ka shterur të gjithë energjinë si për Japoninë, ashtu edhe për mbar botë. Me ceremoni shtetërore varroset sot ish kryeministri japonez Shinzo Abe, i cili u vra më tetë korrik. Rreth 4300 persona pritet të marrin pjesë në ceremoninë e varrimit, përfshirë familjen mbretërore japoneze dhe të paktën 48 zyrtar të qeverive të ndryshme. Në mesin e pjesëmarrësve është edhe zëvendëspresidentja amerikane Kamala Harris dhe kryeministri i Indisë Narendra Modi. Ceremonia shtetërore mbahet në arenën e njohur Nippon Budokan. Kryeministri i Japonisë Fumio Kishida në eulogjin e tij i është drejtuar ish kryeministrit Abe, duke thënë se jeta e tij duhej të ishte më e gjatë, ndërsa ka shtuar se ai ka punuar pa u lodhur dhe ka shteruar tërë energjinë si për Japoninë, ashtu edhe për mbar botën. Ndërkohë, gjatë ceremonisë së varrimit të ish-kryeministrit mbahen protesta kundër organizimit të ceremonisë shtetërore, pasi qeveria paguan për të, ndërsa parat janë të taksapaguesve japonez. Disa protestues të tjerë vënë në dyshim arsyetimin për një ceremoni të tillë, pasi vetëm një kryeministër japonez është varrosur me një ceremoni të tillë shtetërore që nga përfundimi i luftës së dytë botërore. Në rajonet e okupuara të Ukrainës, sot përfundon jashtë quajturi referendum për bashkangjitje me Rusinë. Pjesët e okupuara të Ukrainës përbëjnë pothuajse 15% të territorit të përgjithshëm të Ukrainës. Ukraina dhe vendet përëndimore kanë thënë se asnjëherë nuk do t'i njohin këto territore si pjesë të Rusisë. Sot përfundon jashtë quajturi referendum në rajonin e Donbasit dhe territoret e tjera të okupuara të Ukrainës i organizuar nga autoritetet e instaluara nga okupatori rus. Autoritetet ukrainase dhe vendet perëndimore organizimin e këtij referendumi e kanë quajtur si mashtrim, për shka kanë paralajmëruar se edhe nuk do ta njohin rezultatin e tij. Pothuajse 4 milion qytetar të rajoneve Donetsk dhe Luhansk, që e përbëjnë Donbasin, si dhe rajonet jugore Herson dhe Zaporizhia, janë ftuar që të marrin pjesë në këtë të ashtu quajtur referendum për bashkim me Rusinë. Ky referendum i thirrur dhe njoftuar brenda vetëm disa dite shërben për një qëllim të rrezikshëm të Rusisë, pasi rezultati i tij do të përdoret nga Kremlini për t'i legjitimuar qëllimet e veta pushtuese. Nëse Rusia i fut brenda vetes këto territore, që përbëjnë pothuajse 15% të territorit të përgjithshëm të Ukrainës, luftën atje do ta dërgonte në një tjetër nivel dhe më të rrezikshëm, pasi Moska, çfarë do përpjekje të Ukrainës për t'i kthyer ato, do t'i konsideronte si sulme ndaj territorit të saj. NASA ka publikuar pamjet e përplasjes fluturakës kozmike në asteroidin e njohur si Dimorphos. Fluturakja është përplasur në orën 1:17 sipas kohës sonë, ndërkaq tani inxhinierët do të nisin mbledhjen e të dhënave për efektin e goditjes. Fantastic. NASA, apo Agjencia Kombëtare e Aeronautikës dhe Hapësirës në SBA, ka publikuar pamjet e goditjes së fluturakës në asteroidin e njohur Dimorphos. Ky është misioni i parë mbrojtës i planetit i kryer ndonjëherë. 3, 2, 1. Misioni i njohur si DART apo Double Asteroid Redirection Test ka përfshirë një anije kozmike e cila godet një asteroid për t'ia ndryshuar paksa kursin e lëvizjes. Mision ky që një ditë mund të përdoret për të devijuar ndonjë asteroid të ngjashëm që lëviz në drejtim të përplasjes me Tokën. Inxhinierët në NASA e kanë konfirmuar se fluturakja është përplasur drejt për drejt me asteroidin në orën 1:17 sipas kohës tonë. Tani, inxhinierët nga stacionet e vëzhgimit në Tokë do të fillojnë mbledhjen e të dhënave për të matur efektin e sakt të goditjes.
Asteroidi i përzgjedhur për këtë mision, Dimorphos, është një gur me gjatësi 160 metra dhe sillet rreth orbitës së një asteroidi më të madh, i njohur si Didymos. Asteroidet nuk paraqesin rrezik për planetin ton, gjë që i bën të jenë ideale për këtë lloj eksperimenti. Ndoqët lajmë të orës 13 për këto dhe zhvillimet e tjera të komin e edicionin e radhës e diri atëherë mirë pafshë.